Data 22 prill shënon ditën e tokës në mbar botën, që prej vitit 1970, ku në këtë datë 20 milion amerikan morën pjesë në demonstratën mjedisore nga më spektakolare që ishte quajtur Dita e Tokës. Edhe në Shqipëri, përgjatë kësaj dite, organizatat të ndryshme, institucionet të shumta, si edhe shkolla, kanë organizuar njësër aktivitetesh për të mirën e mjedisit dhe njeriut, si aktivitete pastrimi, gjelbërimi, pyllëzimi, manifestime në formë protestash, ekspozita, koncerte, vizita, peticione, ore edukative me nxënës e të tjerë. Të tillë kanë qenë nxënësit e shkollës 14 nëndori, të cilët në bashkëpunim me stafin e mësuesve, organizuan një aktivitet gjithëpërfshirës në nder të kësaj dite. Në oborin e vetë shkollës, nxënësit nëpërmjet pankartave të ndryshme që mbani në duart e tyre, dedikuar tokës dhe mjedisit përreth, përquan mesazhe tek të pranishmit për mbrojtjen dhe ruajtjen e mjedisit. Drejtoresha e kësaj shkolle, Merita Thertori, është shprehur për televizionin ton se për këtë aktivitet është bërë një punë serioze, jo vetëm nga ana e nxënësve, por edhe stafit, pasi mesazhi që duan të përcjellin në këtë ditë është tepër i rëndësishëm për këdo. Të sensibilizojmë të gjithë nxënësit e shkollës, pse jo dhe komunitetin, për një mjedis të pastër, për një kulturë sa më të pastër në sensin e gjelbrimit, në sensin e higjienës, në sensin e vetë kurrikula shkollore që përmban riciklimin, elementin e trashëgimisë kulturore, elementët e gatimeve tradicionale, për të respektuar njëkohësisht komunitetin në sferat nga të cilat ato vinë dhe mënyra se si ato edukojnë fëmijët me veshjen, me mënyrën e të ushqyerit dhe mbi të gjitha për të respektuar elementin më të rëndësishëm të jetës që është toka. Ndërsa organizatorja e këtij aktiviteti, Suela Gjeçi, u shpreh se në këtë aktivitet janë bërë bashkë të gjithë nxënësit, madje edhe ata me aftësi ndryshe, për të përcjellë mesazhin e qartë për planetin Tokë. Shkolla e ka patur traditë zhvillimin e këtij lloji aktiviteti, ka qenë gjithmonë në fokus gjithëpërfshirja, komuniteti i kësaj shkolle është shumë i gjerë. Ne kemi pjesë të stafit të përgatitjes së këtij aktiviteti, kemi nxënësit me aftësi ndryshe. Në fakt, në fillim të këtij aktiviteti, një ndër këto nxënës do të recitoj, dhe një tjetër është pjesë e grupit të aerobisë së shkollës. Kështu që të gjithë ndjehen të barabartë, të gjithë ndjehen të vlerësuar, sepse në fund fare aktiviteti këtë qëllim ka. Të jemi të gjithë së bashku për një kaos të vërtet, si që është ajo e mbrojtjes së tokës, që se ne e festojmë sot. Në këtë aktivitet u kënduan edhe këngë nga kori i shkollës dedikuar tërësisht tokës.